Golf R 7.5, duke në amortizator sportiv, disqet 19-që, frejna të rës që janë më të mdhaja se Golfat e thjeshta edhe se GTI-a. Ky s'ka modifikuar vetëm amortizator, por ka edhe motori. Është stage 2, 420 kuaj fuqi, edhe 500 Nm tork, ka cold air intake-un. Kamion DSG, shumë të shpejt, kjo me launch control kap 0-100 që për 3.5 sekonda, shumë makinë shpejt. Nga që është 7.5, është më i bukur se 7, edhe fener t'i ka të modeli të ri LED, para ka Distronikun, cruise control-in, lane keep assist i ka gjitha dy shofim dhe mrena, me sensor para mrapa. Shumë e bukur, kësa i shko shumë, tashi që është ull, ngja shumë më bukur e shumë më agresive se me qenë standarte, me blind spotat e pasqyra. Stopat i ka të modeli 3 faceliftit janë dinamik, është me 4 marmita edhe me difuzorin sportiv. Shumë e bukur, nuk është bo gjë tjetër nga jashtë përveç këtyne. Sistemin audio se ka Fender, është me kroskot digital, sedilet me ngroje, elektrike, me lambar support, edhe shumë tapiceri e bukur, kjo e rës, edhe i ka shumë supportive këto sediljet. Këtë pjesën e ka kështu si karbon trimesos, plus minusat, kjo është me lane keep assist, me Distronic, cruise control, gjitha i ka. Klimën me 2 zona, shumë e pasë, shumë e bukur. Auto hold, ka këto driving modes ndryshme, comfort, sport, race, ka dhe lap timer, që e matë, qofse futesh në pistë, matë shpejtësinë, ta matë përsa kohë e bot gjiron, plus minusat pedal shifter antimon, normal timoni i rës është me flat bottom. Shumë e pasër, makinë perfekte për çuna të ri. Me Apple CarPlay, me Android Auto, edhe këtu performance monitoring që t'jep temperaturën, t'jep PSI, sa ka turbo, presionin e turbos, kamer parkimi që hapet e mrapa. Shumë e pasër, sediljet suportive të rës që t'majnë vend mos lëvizësh fare. Sensor para mrapa me kamer parkimi mrapa. Apple CarPlay, Android Auto, këtë rimeson e bukur.